Habib Regja u vedorzua dje në polici, dy dit pasi vrau me një plum në kok, Arjangosa në Kavaj, në shenjë hakmarje për vrasjen e vëllajt e ti 2 muaj më parë. Në dëshmin e ti në polici, Regja ka thënë se ditën e ngjarjes ka qenë rastësisht në të njëjtën zonë me Arjangosën dhe se në makinë ka qenë me një shokun e ti, i cili nuk ka qenë në dijeni të situatës. Regja është shprehur se nuk e kishte planifikuar krimin, por rastësisht kishte parë gosën dhe kishte vepruar nga gjaknxehtësia. Isha përballë kafenes në një kancelari kur kam parë Arjangosën në kafeni me babain e tij. U largova 300 ose 400 metra, parkova makinën dhe u nisa në drejtim të lokalit në këmbë. Nuk isha duke e ruajtur, e pash rastësisht dhe veprova nga gjaknxehtësia. Në makinë isha me një shokun tim, dhe po me shokun jam larguar në fillim, drejt Durrësit e më pas në Kukës. Vendosa të vedorzohesha me kërkesë të babait tim në bashkëpunim me policinë, mësohet të ketë thënë Regja në polici, raporton Euronews.al.